së mërzit. Bujari ja thot mirë bisedave të odave, edhe burnis. Po do më thonë se ndoshta nuk jam person i duhur. Nuk ka më të mirë se ti. Ka pyet bujari. Mashkullin e mirë e puthin. A me nënti se babën ta nuk e kanë putha? E kanë putha dhe shëmbile, edhe e kanë gucë, edhe mbasi që ka qenë lidhje me mu. Po, unë jëmë konë qaj... Pse me i keq? Qike ka? E më janë i nuk janë të gjithë të tjera të sina. Njerëzit këqyrin që shmi martu vajzat, ka ardhë me siguru punën. Ish një tip diktatori. Nuk do në me lanë qike në mi dalë rrugave. Gjo. Deri djetha ishe vajza më kanë gjamu, e niku ty. Sot po del që vajza pas kanë gjamu, a? Po, lule ty të kanë gjamu. Ndryshe nuk ishte ik nga shtëpia. Tash edhe në fajson një. Kur nuk ndale të ma përmend që kom ik nga shtëpia? O, mirë mes me pa ik. Shqo që farë të mi ke bo. Ta fmion edhe tut, bujar. Veti ke lasdru. Ta një jetin e kom kalu të punu për këtë shtëpi, e tash po dërë mu të regu burë. Kam ikë ka shtëpia se kam qenë e re. Kam ikë për ty, edhe ju kom besu dokrave tua prej artisti. 10 vjetë maj vjetër se unë e jetë.